Na gënjen trash Mimi Kovelli, merr foto nga Amerika dhe i shet si nga kuksi. Dëshira për të qenë gjithmonë në qendër të vëmendjes dhe për të mikluar zgjedhësit e tyre i bën jo pa keq që sharak politikanët tan shqiptar. Kësaj radhe në Gratë ka rënë dhe Mimi Kovelli, e cila përmes faqes së saj në Facebook ka postuar një foto të bukur të një liçeni gjysmë të ngrirë, duke e shoqëruar me tekstin: Kanioni shejes bica i kukës. Por nga një kërkim i thjesht në Google, imazhi rezulton se kjo foto nuk ka asnjë lidhje me Shqipërinë dhe aq më pak me kuksin. Madje kjo foto që Kovelli e shet sikur të ishte nga bica i kuksit, është krepur të paktën 9 kilometra larg nga Shqipëria, pikërisht në Nebraska të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Duket se Kovelli nuk e njeh mirëzonën që pretendon se përfaqëson në kuvend, gjë të cilën ja ka thënë dhe njëri prej komentuesve në Facebook poshtë fotos në fjalë. We'll be right back.